Përshëndetje, takojmë sërish për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin europian sipas MeteoAlp. Zhvillimi i qendrës të presionit të lartë atmosferik në veri të gatishullit të Ballkanit do të diktojë kthjellime dhe temperatura të larta në territor. Këto kushte atmosferike vijojnë thuajse gjatë gjithë ditës. Preshtim bëjnë vetëm zonat veriore dhe skaj juglindor, ku pas mesditës do të ketë kalime vrensirash të lehta. Temperaturat rriten në mëngjes dhe mesditë, duke luatur vlerat nga 9 deri në 33 gradë. Era do të frymë mesatare me shpejtësi 45 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi jugor, dhe përpasu në brigjet do të gjenerojë dallgëzim ndër në 4 ballë. Por si do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme? Vjen ndikimi i presionit të lartë atmosferik, duke kushtëzuar alternime kthjellimesh dhe vrenësira të lehta të dominojnë gjatë orëve të para të ditës në skajin verior dhe juglindor. Ndërsa pjesa më e madhe e vendit do të paraqitet me motë të kthjellët. Parashikohet që mesdita të sjell largim të vrenësirave edhe nga këto zona, duke bërë që moti me diell të jetë dominues në të gjithë vendin. Edhe nata vjen në të njëjtat kushte atmosferike. Temperaturat rriten lehtë në vlerat minimale, por ulen lehtë në vlerat maksimale, duke luatur nga 11 deri në 32 gradë. Era do të frymë mesatare me shpejtësi 40 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi jugor, dhe përpasu në brigjet do të gjenerojë dallgëzim ndër në 4 ballë. Për ditën e nesërme, masat ajrore nga veriu i Afrikës që kanë përfshirë prej disa ditësh pellgun e mesdhëut do të diktojnë sërish stabilitet të kushteve të motit, duke bërë që kthjellimet të jenë dominuese. Ndërsa me vranësira të dendura dhe rreshtje shiu mbetet qendra dhe veriu i kontinentit. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë jemi nesër.